Që më datën 9 ky ka humbje. Në këtë në pikë e parë, vrasja e gjykatësit. E dyta, opozita. Opozita me emrin e Florianit u bashkua. U bashkua Agron Shehaj, Lapaj, të gjithë ta, domethënë, u bashkua opozita plus Flori ka rinim dhe tash, u tremb. U tremb. Po thua ti ku pjesë Rama nga këta? Jo! Është piçkëdhi. Ka lapsin me majë. Dëgjo vllai, ka lapsin me majë. Edhe thot jo, thot. Jo, thot, zgjedhjet e Tiranës, thot, do t'i shtyn çik më vonë. Bëhuni juve gati, thot tyre, hajde të gjykatës telefon, pezullojeni. Tiranën vetëm, Le këta pesë, po ato pesë andej, e kupton ti? Ato pesë andej nga janë, kupton ti, nga kalamulat, nuk kanë, kupton, ato i mbyt ai. Fiton 5-0 andej dhe demoralizon demokratët, demoralizon këta, edhe nga dhjetori do të tash i bëni, tani aruan këta. 5-0, bëni zgjedhjet. E i shty një muaj ca. Mos them dy muaj, mos them një janar fare. Po dhjetor, ta shty një muaj, po mund ta shty edhe dy muaj, që si ka. Si ta shikoj situatën. Kjo është e gjitha.